Na kameta i djoli Lucianus, a nga Modena, Luciano Pavarotti. Ehi, ciao bella, come stai? Oh, shushui? Come stai? Oh, hajde per haj, per haj. Basketball laptop, per haj. Ka? Ka laptopi? E paske gjithë mirë. Oh, kështë e njoni i knova ndorë, Pa, pa. Sënë jam urra port, jam urra qëtë laptop, jam urra. A, pe t'ja ke njësë me shku ndosë, ma? Po s'po kom qaro dojt, du t'merë nuk diqysh këtë, i dore ka s'pë qeki. Unë t'u knu, do gra t'u ndreq me lak fluk, ase i njesta, zdi që pëthërti. Tesa. In tesa, edhe që edhe mu mi bënën. Që si ndreq që dhane? Që ashtë t'u, ma, kam një thiri. Kusha? Ale. Po, Luciano, djali Pavarotit. Kure ki dorës më ti? Po, po, me qa do t'i lirëm, veç nga më ti e du se jem. E bje ka porën tani, dvi në dorësëm se qështu më të në të më rajtë, valoj. Mi në zip jam ziri porët. O, do, e bje ka porën më se zgatë. Ade, qa. I pas ka bo senet njoni. Jo, e Luciano, e. Qa përna kalëzën e sen të ashtë tjetër, qa... O... Qa të mune vakin që dozëm që këtë të kalëzu, se ta... Se që ato se për më qëtë një dhe jo këtë... Ga më kesh të njone, e kish posë emni në gosh. E kish posë do flukë drejla, edhe... Ja kry të dorës, nësi njëri, si loke porët, unë i pi besë, i tha... Ga më tha, nesër, tha se se të rrugë... Ta s'ka posë, bre, leo... Dorësëm, a nej, kne, ju bësë puna që s'ka posë. Qysh që s'ka posë, nëse s'ka më smartu të heqë, Vish të loshet në zirë. Ta hanë ymrin. Ymrin ta hanë valla që dhuti. A je i martun ti? Jo, jo, ta man puna dhe i martun më konë, jo. Luciano, më falë, a je i martun? Jo, jo, ta man puna më konë i martun, jo, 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 zërë. E qysh, ku për din ti se gruja ta hanë ymrin, ka? Masës je i martun? Nga, kesh të njone i pëdujivës, i lopet e kish pos emnin a gësh, me të flukë drejla. Edhe si loke porët. Alushi. A gushi. Po da alushi. Alushi, bre. Edhe t'i loke porët, vendosa me shku para banesis me prit. Edhe në t'u menu që e aji qëtë më nxes, që e në ketë zakonish njerës. Kur po del, tre mbas dite s'y të rajta. Edhe, pe për cili, hini me një kofe. Hajt një kofe, hajt një kofe, hajt një kofe. Për mi gjashtat kofe i piti njëri edhe, mirë, ecke. A i theshe ti, o, alosh, bre. O, a gosh. O, a gosh, be. Alush. Sa kofin një të pi, alush. Po, a gosh. Ata kolin të arzuin e li alushin. A gushin, po. A gushin. A gushin. Po. Edhe në... Vendusa me dollë për pora atina. I dollë për pora tash. Nalëzët një, ku i të shku? Alushit. A gushit. Alushit. A gushit. Ku i të shku, tha, jo, mërë tha, në përshkën shpje, tha, kush i ti? Tha, shë ti, asë për mjena. Tha, nash ta, ka mundësi, tha, në katë mërë kjesër, së më këtë njëftë. Pa, dhe e ka. Tha, qësh me së për dhja morë, i thash, porës mi këtë të kumë kënu në dorësëm. Jo, mërë tha, në ti dha nesër, jo, mas nesër, jo. Tha, di që më kanë dëllë, he? Tha, qatë dhe që më martu, va, nesër, tha, e më da. O, i thash, blerë, për gjitha vjetë më martu, të dhe, së po bëtë gollë e modë, shako lidhë, i thash, porët e mija, shukë, jenë. Të më rajtë, të më ashtu jenë. Të ashtu i po. Edhe ja poshtë një laptop, qeqke. Ja poshtë qëtë laptop. Si që paska. Ty mjerë, po kështë teke e mura, ble shikus të ndëruar, kush o interesu me ble, unë në shqit jeka. Alla bali mirë këka. Po, nga, nga, e, para mënue. Edhe këta të lopit, po getë këta të lopit e këshin shpik laptopin. Se lap, tëp. A përde edhe lap, edhe këta me tëp, po mërëshin batatina, Qështu e zhu, lap, top, qështu e më shkoj menja dhe mu, se dival, këtë Kosovë, të shkapën dëtë. Me tupin, lap, tupin, së të dalë dikona? Po, dhe që të t'lapit, t'lapit, po dojeve se këshim shpi këta. Apo në aknën, dishka sonte, ama papare. Plecëna dëshirën, mu e Shqipërët. Apo në aknën? Tash po vjen zdo javë, të nalë. Zdo javë, vjen bon ju një tash. Kënën e për papare, se edhe funi mujt, po, apështë e krize madhe. Hajt, test një dy. Bravo. Am ke haru,
A pot bien men për mu, a je e lumtur ti qysh je kon me mu. Se kur dje nata, veç di bom bien men, edhe pse je larg, prap je jeta jem. Am ke harru, a pot bien men për mu, a je e lumtur ti qysh je kon me mu. Veç ti po mjen men, edhe pse je larg, prap je jeta jem. Ale, sho? Po, ku je ti? Qaj që ti rëmerët, apo? A e ke pru koporin, ku je? Te kovët e vogla? Te kovët e vogla? Po, hajt, hajt që po të pres, hajt. Hajt që po vi, hajt. Kushke? Kushke? E tesh një ajspot, se po vjen. Kushke? Piu, me tesh. Am fal, fal. Jo, ne do tash, apo doni më përzi, apo vjen në shtëpi? Jo, jo. A do të më sesgat? Po më rrogjet këto. O, po se ka. Ja, jo. E shetni vallë. Merr kaporën. A de? Ha de ton. Ciao. Ciao, bella. Ciao. Ai, më shef para lokë çka lëm kë, ha? Çore. Kaporën merr laptop. Nisë mas nisë kaporën merr kerr, merr diçka tjetër. U harnohet diçka. Ja, nega, nega. Ndëgjo. Ndëgjo more. Edhe nuk i japin ndodh për shkak të kësaj, ja merr laptop. Ama po, dy telefonota sa kem këtu e thirën për dorësëm. U bo, dynja ja kompenze më bo. Qërë, e thirën për të kofet e vogla, pritëm të kofet e vogla, që? Shkoj Aroni, e unë e të jërim. Ecë këtë djallë, ecë këtë djallë.